Shoqata Qamëria qëllë konkursin për ndërtimin e varezave të eksodit të shqiptarve të qamëris në qavë botë. Konkursi u shpalli hapur gjatë një aktivitetit organizuar në kuadrë të javës qame. Vareza do të ndërtoa në fshatin klogjer të rethit Sarant, aty ku prejen më shumë se 2.000 shqiptar të qamëris. Ata humbun jetën nga lodhja, mungesa ushqimi dhe ujtë, gjatë kalvarit të tyre biblik nga qamërie për në Shqipëri. Kryetari i juris që do të përcaktoj fituasin e, e projekti des për ndërtimin e këture varezave monumentale, Artan Lame, Deklaroj se ky projekt synon të vendos në vend dignitetin e të gjithë viktimave të genocidit. A ju shprej se duhet të kujtojnë me respekt të gjithë viktima dhe masakrave të kryera nga regjime diktatoriale, duke mos lejuar që njarit të tila të përsëriten. Dosja e aplikimit duhet të dorzohë dheri në 30 shtator në Komisionin për Katës të drejtuar nga Shqoqatës Shamëria. Në Komision marim pjesë Ardian Tana, kryetari Shqoqatës Shamëria, Abas Hado, piktor, Genci Muliki, skulptor dhe Arben Bichoku, arkitekt nën kryetari i shoqatës së arkitektëve të Shqipërisë. Varreza e Klogjerit ja në qamëria, janë në pronësinë e shoqatës Çamëria pasi janë blerë vite më parë, por duke në Varreza Memoriale. Kryetari i shoqatës Çamëria në pronësinë e së cilës ndodhet territori ku do të ndërtohen Varrezat, Ardian Tana, deklaroi se pa e së kaluarës duhet gjin rrugën e zgjidhjes. Tana nuk la pa përmendur kampin që u ngrit në vitin 1944 në Klogjer, por të strehuar viktimat e spastrimit etnik dhe genocidit nga forcat ekstremiste greke. Rreth 2700 të moshuar, fëmijë, gra dhe burra, humbën jetën duke ardhur në Shqipëri, pasi u dëbuan pa pasur asgjë me vete nga shtëpitë të tyre. Më 27 qershor të vitit 1944 nisi dëbimi përfundimtar i shqiptarëve të Çamëris dhe në Klogjer u ndërtua një kamp provizor për të mirëpritur, por pa pasur as kushtet minimale, as ushqim, as ujë, tregoi kryetari i shoqatës.